Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sipër ziles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Zonja, kjo do t'ju shpëtoj. Kjo metodë do t'i bëjë rrobave tuaja të bardha si të reja. Rrobat e bardha kanë tendencën për t'u njollosur shumë lehtë me çdo lloj substance që vjen në kontakt me pëlhurën tuaj ose pasi përdoret shumë, tashmë fillon të shfaqet në ngjyrë të verdhë. Për të zbardhur rrobat tona ne pothuajse përdorim kimikate që ata i shesin në treg, veçanërisht ato që përmbajnë klor, dhe kjo duhet të jetë zgjidhja më e mirë për të rimarr ato tonë të bardhë të pastër të rrobave tona. Është vërtet se këto produkte funksionojnë në mënyrë efektive dhe mund të jenë zgjidhja më e thjeshtë për zbardhjen e rrobave. Megjithatë, kimikatet e përdorura në këto nuk janë as pak të shëndetshme dhe gjithashtu mund të dëmtojnë mjedisin. Për të parandaluar antioksidantët me produkte klori dhe të zbardhoni rrobat në një mënyrë më miqësore me mjedisin, atëherë do të ndajmë truke pastrimi me produkte natyrore që ju mund të merrni në konsiderat për të hequr qafe, njolla dhe për të rimarr ato të bardha me shkëlqim nga rrobat tuaja. Uthulla e bardhë, përveç të qënurit një produkt i cili ndihmon në heqjen e njollave dhe papastërtive, uthulla e bardhë nuk është agresive me pëlhura dhe i ndihmon ato të zbuten, në mënyrë që ato të mos kenë nevojë të përdorin zbutës rrobash. Si ta përdorni? Shtoni një filxhan uthull të distiluar të bardhë në detergjentin tuaj të pastër natyror dhe lani me kujdes nëse veshja juaj ka njolla në qafë, në sqetull apo në zonat të tjera. Aplikoni uthull në zonën e prekur dhe lëreni të veproj një orë para shpëlarjes. Sot buke është një produkt që përveç të qenit i lirë vepron thellë në pëlhur, duke eliminuar njolla dhe duke siguruar butësi ndaj pëlhurave. Si ta përdorni? Shtoni një të dytën filxhan sot buke në detergjentin tuaj natyral dhe kryeni larje të zakonshme. Mos harroni të ndani gjithmonë rrobat e bardha nga ato me ngjyrë për pika të mprehta. Aplikoni direkt të përzdir me pak limon. Lëng limoni. Lëngu i limonit është një pastrues natural që pastron thellë, heq të gjitha njollat e papastërtive dhe lë lirinë e freskët të bardhë. Si përdoret? Mbushni një tenxhere me ujë dhe feta limoni. Derdhni një çiban dhe pastaj thithni rrobat për një orë përpara se t'i lani rregullisht. Një tjetër alternativë e mirë është përgatitja një zgjidhjeje sapuni, një lugë gjelle krip me 2 limon. Lëreni që rrobat të thithin këtë përzierje, pastaj lëreni të thahet në diell. Qumësht. Ky përbërës i natyrshëm ndihmon për të kujdesur për rrobat dhe i ndihmon ato që të zbardhen. Rekomandohet sidomos në veshje delikate dhe pa mbuku. Këto janë gjërat që duhet të bëni për para larjes të rrobave në lavatrice për të pasur rrobat të bardhë prej bore. E bardha është ngjyra e preferuar për çdo kënd, pasi përcjell freski, pastërti dhe për më tepër nuk përthith rrezet e diellit siç bëjnë ngjyrat e tjera. Pëlhurat e lehta, linoja pa mbuku preferohen më së shumti. Por si një medalje me dy anë dhe e bardha ka defekte, pasi bëhet shumë shpejt pis. Nëse nuk tregoni kujdesin e duhur për rrobat me këtë ngjyrë, ato me kohën do të zverdhen, gjë të cilën askush nuk e do. Sekreti i rrobave borë të bardha nuk qëndron te pluhuri i larës apo tek detergjentët zbardhues, por tek këta përbërës natyral. Shtoni lëng limoni në larin e rrobave me dorë. Duke shtuar një filxhan lëng limoni në ujnë e nxehtë, ju do të arrini të keni rroba përsosmërisht të bardha. E mira është i lini për disa orë dhe pas shpëlarjes t'i thani në diell. Shto uthull të bardhë në lavatrice.
thjesht hidhni në një filxhan uthull të bardhë të distiluar në ciklin e shpëlarjes të rrobave tuaja dhe rrobat e bardha do të shkëlqejnë. Kini kujdes që në lavatriçe të keni vetëm rroba në këtë ngjyrë. Soda e bukës. Kjo metodë aplikohet përpara se rrobat të lahen në makinën larse. Në një legen hidhni ujë mjaftueshëm sa për të mbuluar rrobat e bardha dhe shtoni sodë buke rreth një gotë ose në varësi të ujit në legen. Lëreni rrobat për disa orë dhe më pas lani në lavatriçe. Peroksid hidrogeni. Peroksidi hidrogenit ka aftësi të heqë njollat të ndryshme nga rrobat e bardha si asnjë detergjent tjetër. Shton një gotë peroksid në larjen e fundit dhe nuk do të keni nevojë për asgjë tjetër. Këto janë mënyrat për të hequr vjen e verdhë nga rrobat e bardha pa kimikate dhe ilaçe të shtrenjta. Ne të gjithë kemi rroba të bardha në dollapin ton, që kemi blerë për takime të rëndësishme ose gjatë ditëve të verës, por me kalimin e kohës ato kanë krijuar një nuancë pak të verdhë. Nëse nuk jeni të qartë për mënyrën se si t'i bëni përsëri të bardha, mund t'ju ndihmojmë. Pasi t'i keni larë rrobat tuaja, varini ato jashtë dhe lërini diellin të bëjë tharjen. Rrezet e diellit do të zbardhin veshjet tuaja pa erë dhe shpejt. Kjo ndodh sepse rrezet ultravjollcë të diellit thyejnë lidhjet kimike të njollave duke shkaktuar që ngjyra e njollave të zhduket. Ky është i njëjti veprim që agjentët kimik zbardhues kryejnë. Lëngu i limonit është një zbardhues i shkëlqyeshëm që mund t'i jap rrobave tuaja të bardha në qoftë se nuk keni përdorur një agjent kimik zbardhues. Përzini gjysmën në një filxhan, lëng limoni në një shishe me ujë të nxehtë. Përzini mirë dhe lëreni rrobat tuaja në të për një orë ose edhe brenda natës. Hiqeni rrobat nga përzierja dhe derdheni pjesën tjetër të lëngut në makinën tuaj të larjes dhe më pas vazhdoni larjen si normalisht. Lëng limoni gjithashtu mund të përdoret për të hequr njollat e ndryshkut nga veshja juaj. Aplikoni lëng limoni mbi njollën e ndryshkut dhe fërkojeni zgjidhjen mbi njollë për rreth 30 minuta. Uthulla duhet të jetë shoqja më e mirë rrobave tuaja. Nga zbardhja e rrobave dhe heqja e njollave të ashpra për heqjen e aromës, uthulla mund të bëjë të gjitha këto gjëra dhe shumë më tepër. Për të zbardhur rrobat tuaja të bardha, bëni një përzierje me një të katërtën filxhan lëng limoni, me një të dytën filxhan uthull të distiluar. Përdorini këtë zgjidhje si një alternativë për zbardhjen. Këto janë gabimet në larjen e rrobave, pse rrobat nuk kanë erë të mirë. Keni larë rrobat në makinën larse, mirë pa ato kanë ende një aromë të pakëndshme, atëherë ja ku qëndron gabimi. Temperatura tepër e lartë e ujit. Rrobat do të ruajnë formën dhe ngjyrën e vet dhe do të shpenzohen më ngadalë nëse i lani në temperatura të ulta. Veç kësaj, uji i nxehtë apo i ftohtë mund të përballet me ndotjen, njësoj edhe si uji i nxehtë kur kemi rroba larse dhe detergjent të mirë. Vetëm gjëra siç janë çarçafët ose peshqirë duhet të lahen në 90 gradë Celsius për t'i dezinfektuar. Të gjitha të tjerat mund të lahen në temperatura të ulta. Tepër detergjent. Teprica e detergjentit mund të mbyllë enën e detergjentit dhe të shkaktojë aromë të pakëndshme, ndërkaq tepër zbutës bën që rrobat të shpëlahen me vështirësi. Përdorje zbutës për të gjitha rrobat. Posë që pëlhura bëhe si e ka difend, zbutës i lehtëson hekurosjen, mirë po me kalimin e kohës vogëlohet edhe absorbimi i pëlhurës. Kështu që më mirë është që të mos të përdorni për larje të peshqirve, të rrobave sportive dhe sendeve të tjera. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona
Nësi keni dëgjuar dhe pëlqyer ato, faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.